Ermalto, përshëndes. Një sër ngjarjesh kriminale janë zbardhur në Elbasan, ndërtohet përgjegjës edhe vëllezrit Çopja nga ky qytet. Më thuaj pak në lidhje me personat e arrestuar, të cilët sot dalin në para gjykatës për masën e sigurisë. Si borat e ditën e sot me përbal gjukadës do të njërë me masën e sigurisë 15 persona, ndërsa për 18 të tjerë nuk është bërë mundër ekzekutimi këtyre urdhër arrestave. Bëhet fjalë në fakt në lidhje me disa ngjarje të ndodhura kryesisht në qytetin e Elbasanit, në Berat, në Rogozhin, apo edhe grabitja e famshme e 9 prillit në pistën e aeroportit të Rinës, ku nga hetimet e prokurorisë pikërisht antarët e fisit Çopja, cilësohen si kryesuesit e kësaj organizate që kanë kryer ekzekutime personash, atentate, sigurim kushtesh, të paktën 23 ngjarje kriminale të zbardhura nga ana e prokurorisë, ku 6 prej tyre janë vrasje apo dhe atentate, nga ana tjetër rreth 11 sigurim kushtesh për të kryer vrasje dhe gjithashtu edhe grabitje parave në pistën e Rinës, si apo dhe atentate të dështuara këto nga ana e personave të cilët dyshohen si të përfshirë në këto operacion. Në është një operacion i nisur nga anë e prokurisë të posashme pas dëshmis, po themi, të bashkëpunëtorve të drejtësisë në Nureddin Tumanit, Indrit Alibejt, Elion Alibejt, më falni, si dhe personave të tjerë të cilët kanë pranuar të bashkëpunon me drejtësinë. Nga anë tjetër, edhe përgjimet apo komunikimet në aplikacionet Sky dhe Enkroçat, të cilat gërshetuara dhe me dëshmitë e bashkëpunëtorëve të drejtësisë kanë çuar prokurinë e posaçme në zbardhjen e një sër ngjarjesh kriminale, të cilat në shumicën e rasteve kanë qenë pa autor apo dhe në shumicën e rasteve ende të pazbardhur apo edhe persona të dyshuar të shpallur në kërkim apo edhe të arrestuar në fakt që qëndrojnë në disa ambiente paraburgimi. Për të gjitha këto, prokuria e posaçme ka bërë përgjegjës të paktën 33 persona, ku 15 prej tyre ditën e sotme pritet ju komunikohet masa arrestit në burg. Mes personave të përfshirë ka qenë dhe gjyqtarja e Elbasanit Pajtime Fetau, ndaj kësaj të fundit është caktuar masa e sigurisë arrest shtëpiak, por ende seanca në fakt nuk ka nisur, pasi ishte parashikuar të niste prej orës 9:45 minuta, por për shkak se një nga personat e dyshuar mbahet i izoluar në ambientet e burgut në Drenov, pra në qytetin e Korçës, dhe është dashur një kohë gjatë në fakt transportimi i tij nga Korsha drejt krye qytetit për të bërë të mundur në pas nisjen e seancës. Si kundra përmendëm edhe në momentet e para, një pjesë e personave të cilët ju është komunikuar masa e arrestit në burg kanë qënë të ndaluar për ngjarje të tjera kriminale apo të përfshirë në ngjarje të tjera kriminale, por rezultojnë edhe të përfshirë në operacion e fundit e prokurisë të posaçme, ku cilësohen si drejtues antar të fisit Çopja, si drejtues të organizatës kriminale që kanë kryer një sër ngjarje të rënda, siç janë të paktën 6 vrasje apo edhe sigurim kushtesh apo edhe grabitja parave në pistën e Rinës. Faleminderit Ermal për detajet.